Ndërruar shikues, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falënderojmë, paqja dhe bekimi qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe një mbrëmje takohemi me ju në emisionin ton Biseda Fetare, ku ftojmë hoxhallar të ndryshëm që të jenë mysafir të këtij konakut. Thjesht ky emision ka për qëllim që debatojmë tema fetare dhe çështje që kanë të bëjnë me jetën e hoxhallarëve tonë dhe porositë dhe këshillat e tyre për xhamatin në përgjithësi. Sonte mysafir kemi hoxhin nderuar Refet Efendi Zaimin, i cili është nga Shkupi, fakultetin e Shariatit e ka kryer në Universitetin Islamik të Medinës, ka qenë mysafir edhe më herët në emisionet tona dhe për momentin domethënë është përgjegjës i konviktit që kemi në Tetov dhe mjet me angazhime të tjera të davetit në Maqedoninë dhe në rrethim. Na e falënderojmë që ka gjetë kohë që të jetë mysafir me ne sot në këtë tubim. E lutim Allahun që të jap bereqet në punët e tija dhe në angazhimet e tija. Në sot po mendojmë se është e arsyeshme për publikun, për xhamatin, jemi pranë fillimin e verës, të flasim për një temë që nevoja për të është e vazhdueshme në jetën e besimtarit, ajo është pendimi. Nëse ka mundësi që fillimisht fillojmë me flasim për rëndësinë e kësaj teme në jetën e besimtarit, që pastaj dal nga dalë ta zhvillojmë mohabetin inshallah taala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillimisht Allahun xhalla shanu e falenderojmë, për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu xhalla shanu s'ka kush e shtërman, dhe atë që shtërman Allahu xhalla shanu s'ka kush e drejton. Kurse salavatet dhe përshëndetjet tona dhe dërgojna Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ngushtë, shokët e tij fisnik dhe mbi ata të cilët e ndjekin dhe kanë me ndjek këtë rrugë deri ditën e gjykimit. Padyshim se prej punëve më së shumti çka i bën dobi muslimanin këtë botë është taubeja, pendimi, më u kthi te Allahu subhanahu wa taala, mu pendu te Allahu xhalla shanu për ato punë të cilat Allahu xhalla shanu i ka ndalu dhe mu afro me ato punë që Allahu xhalla shanu na ka urdhëruar. Andaj taubeja është një detyrë e përhershme në jetën e besimtarit, sepse ka nevojë për te, për shkak se jemi njerëz të cilët bëjmë gjunahe, bëjmë gabime. Jemi njerëz të cilët nuk kemi melaçe. Andaj vetëm pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri i cili nuk ka bërë gjunahe. Ka qenë pejgamberi Allahut i cili Allahu xhalla shanu ja ka fshi gjunahet të kaluarat dhe të ardhmet. Pastaj pasi që jemi ne njerëz kemi gabime, bëjmë gabime gjatë ditë, andaj pendimi për ne është e domosdoshme. Pendimi për ne është e përhershme, çdo moment njeriu duhet të bën taube, për shkak se nuk i dihet se kur vjen me laçe dhe me amor shpirtin. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith: "Kullu bani Adam khata wa khairul khata'in tawwabin." Çdo biri Ademit është gabimtar, më i mirë për ju është ai i cili i pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Për shkak se ne jemi njerëz dhe nuk e dim kur vjen me laçe me amor shpirtin, andaj e kemi për obligim ne si musliman, si besimtar të kthehemi Allahu subhanahu wa taala, të bëjmë taube, do të them për ato gjëra të cilat Allahu subhanahu wa taala na ka ndaluar. Ne e dim se çdo njeri ka nga dy melaçe që Allahu xhalla shanu i regjistron punët e tona. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala në një ajet: "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Çdo musliman, çdo njeri që e hedh atë fjalë, që e bën atë punë, melaçet e tij e regjistrojnë. I kemi çdo musliman i ka dy melaçe. Melaçen ka në djathtë dhe melaçen ka në majt. Andaj melaçe ka në djathtë i regjistron ato punë të hajrit, punë të mira, sevapët. Nëse e bën një njeri një sevap, një punë të mirë, edhe melaçe nga në djathtë e regjistron. Kurse nëse muslimani e bën një të keqe, një gjuna, një mëkat, melaçe nga në majt e pret 6 orë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ai pendohet, atëherë nuk janë regjistron. Por nëse ai nuk pendohet brenda 6 orëve, andaj ai edhe melaçe e regjistron këtë mëkat. Pasi melaçja na pret që të bëjmë tobe, andaj është obligueshme për çdo musliman që të bëjmë tobe për këto gabime të cilat i bëjmë. Andaj se për shkak edhe treguam se nuk
se nuk e dim se kur vjen me laçja me na marr shpirtin, a thu vall vjen këtë moment apo nesër apo mas nesër, për këtë shkak muslimani është i obligueshëm për çdo moment, çdo sekond që të bën tobe, që t'i adreson shpirtin Allahu subhanahu wa taala, siç thot Omer radiallahu anhu me një hadith, me një fjalë, idha asbahtum fala tantadhiru al-masa, thot kur vjen sabahi mos e pritni akshamin. Wa idha amsaytum fala tantadhiru sabah, dhe kur vjen akshami mos e pritni sabahin. Andaj muslimani për këtë shkak se jemi njerëz, jemi gabimtar, e kemi të obligueshme të bëjmë tobe, të kthehemi Allahut subhanahu wa taala. Do thot hoxhin nderuam për kësaj që e përmendet, den shesh nevoja e madhe që ka njeriu për pendim, dhe se çdo kush për njerëzve ka gabime, nuk jem njerëzit e përsosur, kanë mangësitë e veta, kanë gjunat e veta, dhe nevoja e tyre për pendim është e vazhdueshme. Zatën gabimi është edhe mënyra për ta manifestuar njeriu dobësinë e vet karshi Allahut ul xhelal. Se Allahu është i fuqishëm dhe i plot fuqishëm, dhe se njeriu është i dobët dhe i ngrati dhe ka nevojë për rahmetin e Allahut ul xhelal. Dhe nëpërmes gjunave del shesh. Domethënë kjo dobësi dhe normalisht pastaj den shesh adhurimi i madh, adhurimi i pendimit sikurse e përmendet. Tani nga kjo që e tham, pendimi për besimtarin është gjë e pëlqyeshme, mustahab, është vepër vullnetare nafile, apo është obligim me të cilin obligohet besimtari prej Allahut dhul xhelal që t'i pendohet atij vazhdimisht? Pendimi tobeja është një obligim për çdo musliman. Allahu xhaleshanuhu i thirr të gjithë njerëzit në Kur'an, ka shumë ajete dhe hadithe që muslimanët Allahu xhaleshanu i thirr që të pendohen. Andaj edhe Allahu xhaleshanu i thirr edhe ata njerëz të cilët kanë thënë Isa alayhis salam është Zot. I thirr edhe Allahu xhaleshanu edhe ata njerëz të cilët kanë thënë Isa alayhis salam është biri i Zotit. Allahu xhaleshanu i thirr edhe ata njerëz të cilët kanë thënë Uzeir është djali i Zotit. Andaj Allahu xhaleshanu me një ajet i thirr edhe jahudit edhe krishterët që të bëjnë taube. Ku thot Allahu subhanahu wa taala me këtë ajet: Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Andaj innal ladhina fatanu al-mu'minina, ata të cilët i kanë bë pa drejtësi, ata të cilët i kanë bë zullum, kush jahudit dhe krishterët i kanë bërë zullum kujna muslimanëve, besimtarë dhe besimtarat, pastaj nuk pendohen. Nëse ata nuk pendohen, Allahu xhaleshanu thot në fund: falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq, ata vendi i tyre është në xhehenem. Andaj në këtë ajet Allahu subhanahu wa taala i thirr krejt njerëzit që të pendohen te Allahu subhanahu wa taala. Edhe ata të cilët i kanë bërë zullum muslimanëve, edhe ata të cilët i kanë bërë padrejti muslimanëve, duhet njeriu, domethënë edhe në këtë rast duhet me u kthye Allahut subhanahu wa taala me pendim. Për këtë shkak penduesi e meriton të jetë dashamiri i Allahut subhanahu wa taala. Allahu xhaleshanuhu në Kur'an, nëse ne ndalemi dhe i lexojmë ajetet, i ka ndarë robërit e vet në dy grupe. Grupin e parë ka ndarë ata njerëz të cilët bëjnë taube, i kthehen në Allahu subhanahu wa taala. Po grupi i dytë është ata njerëz të cilët janë zullumçar, mizor. Andaj në këto dy ajete do ta shohim shumë mirë se Allahu subhanahu wa taala i ndan njerëzit e vet në dy grupe, njerëzit të cilët pendohen dhe ata nëse nuk pendohen është zullumçar te Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu xhaleshanu në këtë ajet: Ja ju alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O ju që keni besuar, pendoni tek Allahu xhaleshanu me një pendim të sinqert. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Në mënyrë që Zoti juaj t'i largoj për jush të këqijat, t'ju shpinë në xhennetin në të cilën rredhin lumej. Andaj Allahu xhaleshanu në këtë ajet i thirr muslimanët që të pendohen te Allahu subhanahu wa taala, nëse dojmë Allahu xhaleshanu me na fal, me na bë makfirat gjunat tona dhe me na shtin xhennetin Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu ajeti tjetër ku na thirr Allahu xhaleshanu, i thirr muslimanët, i thirr besimtarët, do të thonë që të pendohen tek ai, ku thot: Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Pendohuni të gjithë tek Allahu, o ju besimtar, në mënyrë që të gjeni shpëtim. Edhe grupi i dytë,
ata të cilët nuk pendohen, Allahu xhaleshanu i çon mizor, i çon zullumçar. Ku thot ajeti wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ata që nuk pendohen janë zullumçar, janë mizor. Andaj në këto dy ajete Allahu xhaleshanu i ndan musliman dy grupe. Andaj për këtë shkak ne si musliman, ai cili ja ka dhënë besën Allahu xhaleshanuhu e ka për obligim që të pendohet tek Allahu subhanahu wa taala për çdo moment. Andaj po ashtu edhe pejgamberi alayhis salam na porosit neve muslimanëve që të pendohemi tek Allahu subhanahu wa taala. Ku thot Ibn Umar në hadithin e Muslim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra." O ju njerëz, pendohuni tek Allahu dhe lipni istikfar, sepse une i bëj taube Allahu xhaleshanu, i kërkoj falje Allahu xhaleshanu në ditë më shumë se 100 herë. A thu vall, ka pas nevojë pejgamberi Allahut që të bën taube? A thu vall, pejgamber ka qenë pejgamberi dashamiri Allahu xhaleshanu, edhe ai megjithatë ka bë taube 100 herë. A thu vall, ne si njerëz të cilët jetën tonë çojmë 24 sahat, në thonë mëkate, gabime, a thu vallë ne si njerëz sa duhet të kërkojmë tobe të Allahu subhanahu wa taala, sa duhet të kërkojmë istikfar, në thonë të Allahu xhaleshanu, pasi që pejgamberi Allahut ka kërkuar 100 herë tobe të Allahu xhaleshanu, e ne si musliman duhet me lyp me i kërku istikfar Zotit më shumë se pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Andaj, shikoj së nderuar, ju pregozoj se Allahu xhaleshanuhu nuk e mshel derën e taubës, nuk e mshel derën e pendimit derisa të del dielli nga perëndimi, derisa të vjen fryma në fyt. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e pranon taubën e një njeriu derisa mos të arrin fryma e tij në fyt. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith: Inna Allah ta'ala yubsitu yadahu bil-layl liyatuba masiha an-nahar. Allahu xhaleshanu e shtrin dorën e tij gjatë natës që ata të cilët kanë bërë gabime gjatë ditës që t'ia fale. Po ashtu Allahu xhaleshanu e shtrin dorën ditën që ata të cilët kanë bërë gjunahe gjatë natës që t'va fale atyre gjunaheve. Derisa hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, derisa të del dielli nga perëndimi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: Yanzilu Allahu azza wa jalla ila samai dunya fi kulli layla. Allahu xhaleshanu zbret në katin, në qiellin e dunjas çdo natë në pjesën e tretë të natës. Edhe thot: Ana al-malik man alladhi yad'uni fastajibu lah. Unë jam sunduesi i kësaj botës dhe ahiretit. A thu vallë, ka dikush që lutet që t'ja pranoj lutjen? Man alladhi yad'uni fastajibu lah. A thu vallë, dikush kërkon që t'i jap? Man alladhi yas'aluni fa u'ti lah. A thu vallë, dikush që kërkon që t'ja fali? Andaj Allahu xhaleshanu zbret çdo natë para sabahut për muslimant që të pendohemi tek Allahu subhanahu wa taala. E pyetja është, a thu vallë ne atë pjesë të natës a jemi duke i kërku falje Allahu xhaleshanu, apo vallë jemi duke i shiku filmat seriale, apo thu vallë jemi duke shiku filma që i ka ndalu Allahu xhaleshanu? Secili prej jush apo secili prej nesh duhet t'ja jep përgjigjen, do thon, kësaj pyetjes. A thu vallë ne këtë natë, këtë pjesë të natës çka jemi të bë? A thu vallë çojmë në ibadete të Allahu xhaleshanu apo e çojmë në ato ibadete që Allahu xhaleshanu neve na ka ndalu? Vëllai dashur, domethën, nëse ne e dim vallahi se çka do të thot me botobe, se kishmi lan çdo moment pa i kërku falje Allahut subhanahu wa taala. Do të thosh dërsi për kësaj që ju e that, argumenteve fetare, ajeteve të Kuranit, fesnikët dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dëshoj se domosdoshmë kërkimi i faljes dhe pendimit është obligim për besimtarin. Një njeri nëse bën mëkate, e ka obligim kërkon bën tobe. Nëse bën mëkate dhe nuk bën tobe, i bën dy mëkate. Mëkatin e parë që e ka bërë dhe dytin që nuk e ka bërë, domosdoshmë tobe, sepse tobe që ka obligim i cili domosdoshmë nuk ndalet besimtari ose nuk largohet prej këtij obligimit asnjë njeri. Normalisht
do hadithi I fundit që përmendet është shumë interesant që ka nevojë domethënë gjithë ta përsërisim që të ndalemi edhe na, prandaj Allahu na afrohet neve për më na çel edhe më shumë edhe më gjanë derën e pendimit. A ka kush kërkon falje t'ja fali? A ka kush kërkon diçka t'jap? A ka kush lutet ti përgjigjen lutjes së tij? Domthonë sikur se do të më thonë se unë e di që ju gaboni dhe po ju afrona juve që lutja juve të jetë më afër domethënë me që unë të mund të pranoj edhe më tepër. Mirë. Prej këtyre argumenteve u kuptu se është pendimi obligim dhe se besimtari gjokush bën gabime dhe gjuna dhe se mënyra më e mirë për mu la prej atyre gjuna është të pendohet tani që në dunjë, që pastaj në heret normalisht fiton shpërimet e Allahut. Cilët janë argumentet fetare që flasin për vlerën e pendimit? Çfarë fiton besimtari që pendohet te Allahu subhanahu wa taala? Shikoj se ndura, domethënë s'ka dyshim se vlera më e madhe, fadileti më I madh I pendimit është se Zoti jo të don ty. Nuk po them se pendimi është shkak ti me dash Allahun xhaleshanu, por po them që Zoti jo të don, e don atë penduesin, e don Allahu xhaleshanu atë njeri I cili pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Ndëgjoni hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men aada li waliyan faqad adhantu bil harb. Allahu xhaleshanu thot në hadithin qudsi, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu xhaleshanu, kushdo që tregon armiqësi ndaj mikut tem, nga ndaj veliut tem, unë do t'i shpall luftë atij. Robi im mund të më afrohet më mirë mua me atë çka e kam obliguar. ولا يزال عبد يتقرب إليه بالنوافل حتى أحبه. Vazhdimisht do të më afrohet robi im mua me nafile derisa unë ta dua atë. E kur ta dua, thot Allahu xhaleshanu atë person, unë bëhem veshje I tij me të cilën dëgjon, syri I tij me të cilën sheh, dora e tij me të cilën kap dhe këmba e tij me të cilën ec. I këtill ai njeri I cili më kërkon diç, unë do t'i jap, e nëse kërkon mbrojtje, unë do ta mbroj atë. Andaj hadithi është, domethënë pjesa e hadithit është, nëse një musliman I afrohet Allahu xhaleshanu me nafile, nëse një besimtar bën tobe, ulemat kanë thonë edhe tobeja është prej nafileve, nëse një musliman bën tobe te Allahu xhaleshanu thot inni uhibbu, thot unë kam e dasht atë. E çka mendon ti nëse të don sunduesi I dunjos dhe në ahiretit? Nëse val dikush, nëse gaza apo pronari jot të don, a thu val ka kënaqësi më të madhe se kjo në këtë botë? Nëse prindri jot të don ty në këtë, do thonë më shumë, a thu është kënaqësia, a është një kënaqësi shumë e madhe? Po paramendoni nëse të don Allahu xhaleshanu, çfarë kënaqësie ka ai musliman këtë botë dhe natë? E çka nëse të don Allahu xhaleshanu? Ndëgjoni hadithin tjetër ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allah abdan da'a Jibril alayhi salam. Nëse Allahu xhaleshanu e don një musliman, Allahu xhaleshanu e thret Jibrilin alayhi salam dhe I thot ja Jibril, inni uhibbu fulan, o Jibril unë e du filanin, edhe ti doja atë. Edhe Jibrili a.s. e don atë filan në të cilin Allahu xhaleshanu e don. Nëse ku e don Jibrili a.s. yunadi ahle sema, Jibrili a.s. pastaj I thret me laqet e qiellit dhe I thot ja ahle sema, o ju me laqet e qiellit, Allahu xhaleshanu e don filanin dhe unë e dua atë edhe ju kini me dash filanin. Dhe pastaj Allahu xhaleshanu, pastaj edhe njerëzit e dojnë krejt atë njëri. Kur e dojnë Allahu xhaleshanu, kur e dojnë Jibril a.s., kur e dojnë me laqet, edhe Allahu xhaleshanu ja shtrin në thonë kabullin, e shtrin në thonë atë dashurin në thonë mes njerëzive, që edhe njerëzit adunat. Por nëse Allahu xhaleshanu nuk e dojnë një musliman, e thret Jibril a.s. dhe I thot, o Jibril, inni ubghidul fulan, unë e urej atë njëri, edhe ti duhesh ta urrejsh atë. Edhe Jibrili a.s. e urren atë njeri I cili nuk I afrohet Allahu xhaleshanuhu me falje, me pendim, me taube, me nafile. Pasi që ta urren Jibrili a.s. I thirr banorët
e qiellit, i thirr me laçet dhe i thot: "O ju me laçe, Allahu xhalleshanuhu e unren, nuk e don filanin, edhe unë nuk e du, dhe ju me laçet nuk e mos ta duni atë njeri." Derisa Allahu xhalleshanu e zbret unrejtjen, do të thonë unrejtjen atina njeriu te njerëzit, edhe njerëzit nuk e dojnë atë njeri. Andaj kjo është prej vlerave, vlera më e madhe që Allahu xhaleshanu e don një njeri i cili pendohet. Po ashtu prej vlerave të taubes është që Allahu xhaleshanu, vlera ditë është që Allahu xhaleshanu gëzohet një njeri kur pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Është një hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e transmeton Anas ibn Maliki, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Lillahi ashaddu farhan bi tawbati 'abdi hina yatubu ilayhi min ahadikum." Allahu xhalleshanu gëzohet me atë njeri i cili pendohet tek Allahu xhalleshanu më shumë sa i beduini, ai fshatari del me devën e tij në shkretin, edhe për një moment devja e tij largohet, kurse mbi deve e ka ushqimin, e ka hajën dhe pijen. Pas një kohë ai shkon te një kodër që ta lyp atë deve, s'mund me gjet, shkon te kjo kodër, ta lyp atë deve, s'mund me gjet, edhe kthehet ajo hija që ka pushu, se mbi devën e ka ushqimin e vet. Edhe njeriu në shkretin, nëse s'ka ushqim, atëherë në këtë moment ki beduini e pret edhe vdekjen. Edhe duke prit vdekjen, në këtë moment Allahu xhaleshanu ja kthen devën e tij, mbi të cilën mbi deve e ka ushqimin, hajën dhe pijen, edhe kur i çel syt, e shef devën para syve, edhe thot: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." O Allah, ti je robi im, unë jam Zoti jot. Gëzohet, do thon gabon prej gëzimit. Andaj pejgamberi alayhis salam thot: Allahu xhaleshanu paramenon çfarë gëzimi ka njeriu i cili i kthehet shpirti, domethënë për s'dyti. Andaj pejgamberi alayhis salam thot: Allahu xhaleshanu gëzohet më së shumti se ky njeri i cili e gjen domethënë devën e tij në shkretin. Po ashtu domethënë është hadithi tjetër kur një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam del me lip e vladin e vet mes robrave. Pasi që e gjen e vladin e vet mes robrave, edhe e merr dhe përqafon shumë. Edhe pejgamberi alayhis salam kur e shef atë grua duke e përqafu, domethënë e vladin e vet, thot: Allahu xhaleshanu është më i mëshirshëm se ajo grua ndaj e vladit vet. Andaj këto hadithe, edhe shumë hadithe tjera ka që Allahu xhaleshanu gëzohet me pendimin e një njeriu, e një besimtarit. Do thotë që nderum fal po respondojnë, njeriu bën gjuna, e fen lidhjen me Zotin e tij, pastaj bëhet pishman për atë gabimin, pendohet, gëzohet Allahu me të. Do mëshira Allah shumë e madhe. Kur ti e fen marrëveshjen tonë me Zotin, i bën gjunahe, që gjunahet fundit më mkon në damin tanë. E pastaj ti pishman bëhesh, edhe pendohesh, Allahu gëzohet në kuptimin që elhamdullah që të kujtu. Elhamdullah që u ktheve. Elhamdullah që e morë vesh të një Zot. Me të vërtetë këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam emocionojnë çdo besimtar dhe e nxjerrin shesh vlerën e madhe që ka, që janë mësimet e fesë islame dhe rahmeti i madh i Allahut subhanahu wa taala. Do thonë ka shumë, do thonë edhe hadithe tjera, do thonë po i cekë edhe dy hadithe që Allahu xhaleshanu, do thonë gëzohet me atë njeri, do thonë që bën gjunahin pastaj kthehet te Allahu subhanahu wa taala. Ku do ta shpjegojmë hadithin tjetër që e vërteton këtë. Është një tregim me Musa alayhis salam. Musa alayhis salam i drejtohet Allahu xhaleshanu dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zoti im, si kemi ju përgjigj atij njeriu i cili fal namazet, si kemi ju përgjigj këtij njeriu?" Allahu xhaleshanu i thot Musës: "O Musa, kam ju përgjigj duke i thonë tu përgjigja." Prap Musa alayhis salam e pyet Allahu xhaleshanu, po thot: "Si kemi ju përgjigj atij njeriu i cili agjeron?" Allahu xhaleshanu i thot Musës: "Kam ju përgjigj atina duke i thonë tu përgjigja." Prap Musa alayhis salam ja nis me i parashtu disa pyetje Allahut, thot: "O Allah jem, thot si kemi ju përgjigj ai i cili shkon haxh, ai i cili e jep zakatin?" Allahu xhaleshanu vazhdimisht duke i thonë tu përgjigja. Por në fund thot: "O ja Rabbi,
o Zoti jem, si kemi ju përgjigj gjunahçarit i cili të bën gjunahe, Allahu xhaleshanu i thot, o Musa, ai cili mban gjunahe kam i thonë tu përgjigja. Sepse çdo njeri i cili fal namaz, ai njeri i cili agjëron, ai njeri i cili e jep zakatin, ai njeri shkon haç, mbështetet me këto punë të Allahu xhaleshanu. Kurse gjunahçari mbështetet vetëm Allahu subhanahu wa taala, për këtë shkak Allahu xhaleshanu i thot Musës, gjunahçarit kam i u përgjigj 3 herë, sepse ai mbështetet vetëm mu, edhe ai cili i mbështetet Allahu xhaleshanu nuk e poshtërson atë musliman. Është edhe hadithi tjetër, domethënë këtë pikë, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka yujibu min abdihi idha qala rabbi ighfir li dhunubi wa huwa ya'lam annahu la yaghfiru dhunuba ghayri. Me të vërtet Zoti yt kënaqet dhe gëzohet me robën e tij kur e ndëgjon fjalën duke thonë rabbi ighfir li dhunubi, mi fal mëkatet e mia o Allah, kurse ai e din se askush tjetër pas meje nuk i fal mëkatet. Kjo pikë e dytë ishte që Allahu xhaleshanu me të vërtet gëzohet, krenohet me atë njeri i cili pasi që e bën atë gjuna, atë mëkat i kthehet me pendim duke i thonë o Allah, mi fal gjunat e mia. Është prej fadiletit të tobës, prej vlerave të tobës është që zemra jote, shikues të nderuar, zemra e muslimonit ndriçohet dhe pastrohet nga mëkatet. Ai njeri i cili bën tobe, zemra e tij ndriçohet dhe pastrohet nga mëkatet. Dëgjoni hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot Ebu Hurajra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha adhnaba al-abd nakata fi qalbihi naktata sauda. Nëse një musliman e bën një gjuna, Allahu xhaleshanu ja volos një pikë të zezë në zemrën e tij. Por nëse ai bën tobe, Allahu xhaleshanu ja fshin atë pikën e zezë, ja ndriçon zemrën e tij. Por nëse ai prap bën tobe, Allahu xhaleshanu prap ja vënon një pikë zezë. E nëse një musliman vazhdon duke bërë mëkate, Allahu xhaleshanu ja mbulon zemrën e tij, domethënë me pika të zeza. Andaj nëse ai bën tobe, zemra e tij domethënë del shesh dhe ndriçohet tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj gjunahet janë që nëse një musliman bën gjunahe, është ndales për t'i punu disa punë të hajrit. Si thot Allahu subhanahu wa taala, kella bel rana ala kulubihim ma kana yaksibun. Jo, nuk është ashtu, por të këqia që i punuan, zemrat e tyre ju kanë mbulu. Do thonë, të këqia që i ki punu, do thonë, zemrën tonë të kanë mbulu ato mëkatet që i ki punu këtë botë. Pastaj, si dënim që zemrën tonë të kanë mbulu mëkatet, është kella innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Një mirësi, një fadilet i madh që muslimanët kanë me pa Allahun xhaleshanu ditën e Kiametit, por Allahu xhaleshanu ka me vandalu atyre që mos me pa Allahun, kush atyre që kanë bërë gjuna këtë botë, duke thonë jo dhe jo, atë ditë do të jenë të penguar prej ta shohin Allahun xhaleshanu ditën e Kiametit. Andaj tregohet, tregohet si hadith apo rast ku thua që kur pendohet një njeri i ndezët mes qiellit dhe tokës 70 treze dhe thret një zë se filani është penduar tek Allahu subhanahu wa taala. Filani ka ndreq raportet me Allahun xhaleshanu. Po ashtu tregohet edhe një rast në kohën e Musa alayhis salam. Një njeri kalon dhe i shef disa dhen me uqt bashk. Edhe janë duke pyet, a thu vall, kur uqt, ujku me delen janë bo koalicion, kur ujku me delen po rrim bashk, kjo s'ka ndodhur në histori. Atëherë ndëgjon një fjalë duke thonë, kur çobani ka ndreq raportet me Allahun xhaleshanu, s'ka dyshim se edhe ujku me dhen rrim bashk. Andaj njeriu kur i ndreq raportet me Allahun xhaleshanu, s'ka dyshim se Allahu xhaleshanu ja çel zemrën e tij, ja çel dhe ja bën dritë. Po ashtu pika 4 është prej fadiletit, prej vlerave të tobës, është njeriu pendimi, njeriu e bën të ketë një jetë të lumtur në dunjë dhe në ahiret. Shikues të nderuar, nëse dikush don pasuri, le të bën tobe.
Nëse dikush don evlat të hajrit, le të pendohet tek Allahu xhaleshanu. Nëse dikush don të ketë jetë të lumtur, le t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala. Nuhi alayhis salam i thot popullit vet disa ajete. Thot Nuhi alayhis salam, në Kur'an, fakultum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhi alayhis salam i thot popullit vet, unë u thash popullit tem, kërkoni falje Zotit tuaj, që Allahu xhaleshanu se ai vërtet fal shumë. Ai cili kërkon falje, Allahu xhaleshanu ka me ja fal pa dyshim. Pastaj, si shpërblim për katës i cili bën tobe, është që Allahu xhaleshanu vazhdon ajete duke thonë yursilus sama aleikum midrara. Allahu xhaleshanu, ai cili pendohet tek Allahu xhaleshanu i shton edhe shi me bojllëk. Ai cili pendohet tek Allahu xhaleshanu thot: "Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Allahu xhaleshanu ju ja shumon pasurinë dhe fëmijët e tyre, ju bën të keni kopshte dhe ju jep lumej. Ma lakum la tarja'un lillahi wa qara. Ç'është me ju që Allahut nuk i shpirni madhërinë që e meriton. Po ashtu Allahu xhaleshanu thot me një ajet: "Walau ana ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatun min as-sama." Sikur banorët e këtyre vendbanimeve të kishin besuar Allahu xhaleshanu dhe të kishin pas frikë Allahu xhaleshanu, do t'i japim do t'ju hapnim begatin nga qielli dhe toka, por ata përgënjeshtruan, andaj i dënuam me shkatrimin për ata që merituan. Andaj këto ishin ato vlerat që Allahu xhaleshanu i ka bë për atyra të cilët pendohen tek Allahu subhanahu wa taala, kërkojnë falje te Allahu xhaleshanu. Hoxhi nderuar, do thotë për kësaj që e pam, me të vërtetë ishin shumë vlera, secila pikë po të ndaleshim një nga një, do të na merr edhe shumë më shumë kohë, për mi përsëri domethënë të dën Allahu do xhelal nëse ti pendohesh, gëzohet Allahu me pendimin tënd, të ndriçohet zemra dhe të pastrohet për gjunaheve, pastaj fiton lumturinë në dunjë dhe në ahiret dhe fiton bereqetin dhe domethënë të mirat e Allahu do xhelal në dunjë edhe në ahiret. Padyshim këto vlera shumë të mëdha që nëse njeriu do të kishte pas parasysh në jetën e vet, para se me u pendu për një gjunah, ose para se me vazhdon me një gjunah apo të kthehet, do kishte vendosur sigurisht që të pendohet. Të nderuar shikues, edhe ju mund të inkuadroheni në emisionin ton duke dërguar SMS në numrin që keni në ekranin tuaj të kompjuterave 00389 71 829599 apo email në adresën që keni para jush tv@audionur.com. Hoxhi nderuar, normalisht kam frikë se tema është e gjanë dhe nuk do të kemi mundësi përveç shtellimit të elementeve bazë të pendimit të shtellim disa probleme reale që ballafaqohen me to, që dash pak më shkurt kalojmë për shembull kushtet e pendimit, se domethënë janë kushtet, du të pendohem, mirë po a ka kushte apo thjesht veç thamë unë u pendova dhe kaq marron domethënë kjo punë. S'ka dyshim se ulemat, domethënë kjo temë është shumë e gjerë, domethënë sigurisht se e cek edhe hoxha, edhe i kanë cek shumë kushte, domethënë për atë njeri i cili don të pendohet, po do të cekim domethënë disa kushte që janë më rëndësi, domethënë për atë njeri i cili bën gjunahë. Kushti i parë ulemat e kanë cekë është që ta bën atë vetëm me sinqeritet, vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Ta lën atë gjunahin, atë mëkatin vetëm që të jetë razi Allahu xhaleshanu. Këtu ulemat kanë thënë nëse një musliman e le atë gjunah për sy e faqe apo për shkak se s'ka mundësi me e bë, nuk shkruhet se u shpendu. Sikurse një njeri i cili mundohet me vjedh, edhe vjen policia, apo mundohet me vjedh dhe derën e ka mshel, apo mundohet don të bën zina apo nuk ka mundësi, nëse ket rast e lën, nuk shkruhet pendim. Po kushti i parë është me e bë vetëm që Allahu xhaleshanu është razi me ty. Nëse e din se Allahu xhaleshanu ta ka ndalu, edhe ti dush me lën atë gjunahin se Allahu xhaleshanu nuk është razi, domethënë me atë gjunahin të cilën e bën. Kushti i dytë është ta braktisë gjunahin me njëherë. Ta braktisë mëkatin me njëherë. Mos thoje që hajt ta bëj unë këtë punë, ta vjedhi këtë gjë, apo ta bëj domethënë ta bëj këtë zinë, pastaj domethënë apo ta pi një gotë ujë, pastaj të bëj jo. Nëse Allahu xhaleshanu ti ka qel dyrët e zemrës, ti duhesh me elan
atë moment që Allahu xhaleshanu ta ka dashur të mirën. E treta është mu pendu për gabimin që e bën. Me kërku falje që të cilët i cekam, domethënë që me çdo musliman kur ta bën gjëna me thon o Allah, ma fal këtë mëkat të cilën e bëna. E katërta është me i dhon besë Allahu xhaleshanu se nuk ke me përsërit atë gjuna. Me i dhon besë Allahu xhaleshanu se unë këtë gjuna mos kam u kthie. Jo ti e bën pastaj shkon taj gjunaj tjetër apo kthehesh domethënë e pin një alkool, një gotë domethënë alkool, thu po pendona prap e vazhdon kështu më radh. Jo. Por kur ta bësh, kur të pendosh, s'duhesh më u kthi domethënë në atë gjunaj domethënë të cilën e ke bën. E pesta është me ulemat kanë thonë që me punu punë të mira pas gjunahit. Me punu punë të mira pas gjunahit, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo njeri i cili e bën një gjuna dhe çohet pastrohet dhe merr abdes dhe i fal dy recate, vetëm se Allahu xhaleshanu ja ka fshi atë mëkat. Është edhe një rast kur një sahabi domethënë e prek një grua në kohën e pejgamberit alayhis salam apo bën diçka jashtë zinas dhe vjen te pejgamberi alayhis salam dhe i thotë ja Rasulullah, unë e kam prek atë gruë që nuk më lejohet, çka është dënimi i kësaj? Pejgamberi alayhis salam ja kthen shpinën derisa vjen ajeti ku thot Allahu subhanahu wa taala innal hasanat yudhhibna sayyiat, me vërtet punët e mira Allahu xhaleshani ja shlyn, ai cili punon punë të mira, punë të mira ja shlyn ato punë të këqija. Ky sahabi thot ja Rasulullah, ky ajet ishte vetëm për mua apo për të gjithë muslimanët? Pejgamberi alayhis salam thot ky ajet është për krejt musliman. Andaj, mas çdo gjunojt, muslimoni e ka për obligim ta bën një punë të mirë. Po para se me vazhdu, e përmendet shumë mirë edhe një element tjetër që ndoshta do të na kishte ikë me përmend. Janë 5 kushtet e pendimit. Se këtu ka mundësi të xhamati mu hutu. Zakonisht në libra përmenden 3, po ka ulema që kanë përmendur 5. Sinqeriteti është kusht në të gjitha veprat. Andaj se 3 janë braktisja e gjunajt, keqardhje për gjunajt dhe vendosja mos me kthej gjunajt. Sinqeriteti është kusht në të gjitha veprat e mira që bën besimtari, pendimi është vepra e mirë andaj. Edhe vazhdimi domethënë i veprave të mira pas pendimit, sikur se përmendet me argument ajetin kuranor, domethënë që të asgjëson domethënë këqijat. Po e përmend një send me rëndësi mënyrën e pendimit. Përmendet me fal 2 rekate namaz. A ka një formë caktuar me pendimi? A është domethënë përveç kushteve? A është kjo, a ka formë thjesht apo ka formë më të mirë, më të preferuar që përmendet faljen e 2 rekateve namaz? Ka shumë, domethënë, ishte edhe ky hadithi, domethënë që na tregon që mas çdo në forma më mirë është hadithi që thonë, me marr abdest, me fal 2 rekate namaz edhe më pendu te Allahu dhe xhelal. Ka forma më e plot. Po, ka dhe forma tjera, domethënë, nëse ti bën një gjuna, me dhën sadaka muslimani. Nëse dikush bën gibet, me shku dhe me fol, domethënë fjalë të mira. Nëse dikush shan, me shku me i kërku falje. Po është edhe kushti tjetër, domethënë që ulemat, domethënë, s'ka dyshim se disa kanë thonë mash 5, 7, 10, i kanë cek disa kushte, edhe ajo kushti tjetër është që nëse dikush është haku mes muslimonit dhe muslimonit, atëherë nëse dikush e ka ofendu një muslimonit, e ka për obligim me shku me i kërku falje. Apo nëse dikush i ka vedh një muslimonit, e ka për obligim me shku me i akthijat pasuri. Nëse ka mundësi, po nëse s'ka mundësi, atëherë ulemat kanë thonë me shku me i aqu pasurin të dera, apo nëse ai musliman ka vdek, atëherë domethënë ka ndruar jetë, atëherë pasurin të cilën ja ka marrë muslimonit, e jep sadaka në emër të atij, edhe kështu domethënë i la domethënë ai mëkatën të cilën e ka bën. Do se ka mundësi me astaghfirullah wa atubu ilay, edhe me vendos që me lën gjunajt, mos më kthej atij gjunajt. E para edhe dyta ka mundësi që me boket me zemër, për plus me marr abdes, me vot 2 rekate dhe me vot dua që Allah më fal. Mirë. E përmendëm dy pe kushteve mos më kthej gjunajt. Na e shohim nga jeta domethënë. Njerëzit janë të dobët. E lën një gjuna, për shembull Kazom i ka ikë namazi. Edhe ka vendosur mos i ikë namazi. Kur mas një javë, mas një muaj përsëri ka ikë namazi. Ose shembull dikush ka vendos nuk bëj më gibet. Është betur në Allah që domthon edhe është pendu pe gibet. Mirë, por nuk shon një javë dy që në ai rast domthon apet bot gibet. Ky njeri domthon tash a duhet me lën pendimin ose më pendu se shpesh po ndodh me ra për gjuna apo duhet me vazhduaj në pendim? Jo, sa herë që të bën muslimani ndonjë gjuna, ndonjë mëkat duhet më pendu. Po më parasysh domthon se ai kthehet, domthon ulemos është një hadith. Në thonë, ku thë pejgamberi alayhis salam, ai njeri i cili kërkon falje te Allahu xhaleshanu,
Allah xhaleshani ja fal. Po nëse përsërit, prap ja fal. Po nëse përsërit mëkatin dhe kërkon falje te Allah xhaleshanu, prap thot pejgamberi sa Allah ja fal atij dhe i thot vepro sa dush sepse unë ti ta kon fal. Do të thonë këtë hadith është muslimani sa herë që të bën ndonjë gjuna, duhet me u pendu tek Allahu xhaleshanu. Po parasysh se a përsëri do të thonë atë mëkat apo tjera gjuna e bën, e ka për obligim pas çdo gjunahit me thon Rabbi gfirli o Allah jem mi fal mëkatin apo më fal mëkatin të cilin e kam bërë. Me kushtet e pendimit apatit çka më shumë se pa kundërprerje. Jo, ishte. Mirë, do të njeriu do të më pendue. Mirë po, shpesh që dalin pengesa në udhën e pendimit ati. Pengesat mund marrë për shetanit, mund marrë për nefsit ti, mund marrë për ignorancës ti, a ka mundësi me në i grumbullu, dhe më thonë, shkaqet ose pengesat e pendimit të një besimtari. Në thonë, ulemati kanë cek disa pengesa, në thonë, një për pengesave është shejtani ja zbukuron mëkatin dhe i thot hajde se Allahu xhaleshanu është falës dhe mëshirues. Edhe kjo është një problem që ta zbukuron mëkatin dhe thot hajde se Allahu xhaleshanu ti fal. Allahu xhaleshanu është falës, është mëshirues. E kjo me të vërtetë do thonë është një pengesë që njeriu duhet me largu. Duhet me di se Allah s'ka dyshim se Allahu xhaleshanu është falës, por duhet me di se edhe Allahu xhaleshanu është, do thonë i cili është i dënon robët e vet. Adhabun në thonë që ka në thonë ajete që Allah xhaleshanu edhe është në thonë që i cili i dënon në thonë robërit e vet. Po ashtu dhe më thonë prej pengesave është me ju nështru dënjos. Në thonë njeriu mashtrohet mas dënjos dhe e len ahiretin. Mendon se në këtë botë ka me jetu dhe e len në thonë në dënjoj e cila është e përjetshme. Po ashtu dhe më thonë ulemat kanë qenë prej pengesave është nefsi njeriut e udhëron në punë të këqija. Do të thonë nefsi i njeriu do të thonë e udhëron, do të thonë ai thotë që hajtë se ki gjuna është i vogël, hajtë se ki gjuna do të thonë Allahu xhaleshanu nuk ka me të pyet, do të thonë ditën e Kiametit, edhe as gjeson atë gjunajin, do të thonë atë mëkatin, edhe thotë që ki gjuna nuk ka me na pyet Allahu subhanahu wa taala ditën e Kiametit. Po ashtu do të thonë për pengesave të cilat ulemat i kanë cek, është edhe shoqërimi i keq. Njeriu me kanë shoqërohet, do të thonë do t'i merë, s'ka dyshim, edhe të mirët edhe të këqijat prej atij shoqërisë. Nëse shkon me shoqërinë e mirë, s'ka dyshim se bëhet, do thonë, bëhet i mirë. Po nëse e shoqëron, e ka shoqërinë e tij, do thonë, të këqij, s'ka dyshim se shoqëria e keqe, do thonë, të pengon me punu, do thonë, punë të mira. Për këtyre që përmenden si pengesa, kjo do më dhëtë edhe del edhe si pyetje që zakonisht parashtrohet për njerëzve në përgjithësi. Mohabeti është një njeri që ka kalu një kohë gjatë me shoqëri të keqe. Do më thonë gjunaje të ndryshme kanë bo. E tash këtë do më pendu për shoqërinë ato të komunalet të neve. Bashkë kemi nisë kësaj u dhe bashkë me vazhdu. Një. E dyta, një grup tjetër do të pendohet, thotë jo, nëse ti pendohesh këtë zeza kanë 100 shesh. E tash kipi marrë se kanë 100 zeza në shesh, s'm pendohet. Do çka mundam i thonë në këtyre njerëzve se u përmendet janë pengesat pendimit. Të njerëzit do të më nejtë me të shoqëni, edhe pse kërcënohen ata ose nuk e lënë me dal, apo ai do të më u pendu. Ai do të më lënë fjalët e njerëzve çka po thonë, edhe duhet më u kthie Allahu xhaleshanu me pendim. Me lënë edhe pse ata i kërcënohen, po ti njeriu duhet më u pendu te Allahu dhe me lënë këto fjalë, do thonë të cilat i kërcënohen do thonë nëpërmes njerëzve, se Allahu xhaleshanu ti na thirr neve si musliman me u pendu te Allahu subhanahu wa taala. Edhe sahabët janë kanë pasur, do thonë, ata të cilët kanë bërë gjuna, po prap megjithatë të cilët e kanë ditë shokët e tjerë, po u shpendu te Allahu xhaleshanu, edhe nuk i kanë shikuar thashë thoma të njerëzve të cilët thonë për filanin, sepse Allahu xhaleshanu është falës, është mëshirues, edhe për këtë shkak për emrave të Allahu xhaleshanu është edhe falës, do thonë Tawwab, i cili i fal gjunahet. E nëse ne i shikojmë njerëzit se çka po thonë, atëherë ku mbetet ai pendimi që ne, do të thonë, mas çdo punë të keqe, duhet mu pendu te Allahu subhanahu wa taala. Mirë, pas kësaj të kalojmë te disa raste, se shkojmë po na afrohet shumë. Kemi edhe disa pyetje që janë jashtë, domthonë që po na vinë ndërkohë. Nëse ka mundësi të bëjmë disa raste të njerëzve që kanë pendu, domthonë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo edhe më vonë si shembull domthonë një pendimi të sinqert në jetën e tyre. Ka shumë hadithe, domethënë që tregojnë për rastet e pendimit.
Është hadithi domethënë i njohur ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një njeri para jush i cili ka mbyt 99 veta dhe shkon te një pyet për një njeri i cili është më i ditur domethënë në atë katon, në atë fshat, edhe e orientojnë me shku dhe me pyet, kur shkon dhe pyet thot o filan, thot unë i kam mbyt 99, a ka taube për mu? Ai thot nuk ka taube dhe në këtë rast e mbyt edhe këtë dhe i ban 100. Pastaj pyete a ka dikush që është më alim, më dietar, më hoxh në këtë fshat. Këtu është del në shesh domethënë një pikë që ulemat janë ato që thot pejgamberi alayhis salam ale ulema warathatul anbiya, ulemat dietar hoxhallat janë trashëgimtar të pejgamberëve. Pa hoxhallat domethënë edhe dunjoja nuk shkon domethënë mirë. Domethënë në këtë rast ky njeri edhe pyet atë hoxhën domethënë që ka qenë më i ditur edhe ja orienton. Thot pse a ka pengesë mes te dhe Allahu xhaleshanu dhe thot ka taube, për çdo musliman i cili bën taube ka, edhe thot por me një kush që të largohesh shoqërisë katunit të cilin ke jetu dhe me shku me një katun tjetër të cilët janë ma namazli, ma njerëzit mirë edhe me ju shoqëru ati katunit. Në këtë ki njeri me rrugës dhe mes rrugës vinë me laqet e dënimit dhe vinë me laqet e rahmetit me amar shpirtin. Me laqet e rahmetit thot unë du të me amar shpirtin sepse e ka vendos me punu punë të mira. Me laqet e dënimit e azapit vinë dhe thot ki asnjë njeri, asnjë punë të hajrë se ka bo. Derisa vjen një me laqet tjetër me formë të njeriut, me laqet tretë dhe bëhet gjukatës mes tyre dhe thot shumë leto është, thot maten një atë vendin, maten e vendin ku dëni me amor shpirtin, edhe nëse vendi është më afër ati katunit mirë, me laqen rahmetit me amor. Po nëse është më afër, katunit që ka jetu, atë me laqe azabit me amor shpirtin. E thuhet që Allah xhaleshanu në këtë moment e largon, e lëviz tokën edhe e ban që një plom me u afru ati katunit që ka pas një jetë me shkue. Në këtë rast ki njeri vetëm se ka ush vendos me bo tobe edhe Allah edhe me laqet e rahmetit ja merr shpirtin. Po ashtu është në kohën e pejgamberit alayhis salam ka qenë një sahabi i cili ka bërë zina, ka bërë punë të këqija, e ka emrin Maiz, hadithi Maizit është i njohur në librat e hadithit. Edhe ky njeri vjen te pejgamberi alayhis salam dhe thotë ja Rasulullah unë kam bërë zina. Pejgamberi alayhis salam nuk don me ndëgju, këtë rast. Edhe ja kthen shpinën. Prap dytën ditë thotë ja Rasulullah unë kam bërë zina, edhe po du me pastru për këtij gjunajt para se me shku te Allahu subhanahu wa taala. Andaj këtë po du me cek këtë element që një musliman nëse e bandin një gjuna, Ibn Taymija apo xhallarët e tjerë thonë që muslimani kur e bandin gjuna, atëherë duhet me kërku falje Allahu xhaleshanu para se me shku tek kadije. Nëse i kërkon sepse Allahu xhaleshanu është mes te dhe Allahut nuk ka perde. Nuk kemi si krishterë që hoxha me shku me fal gjunat, por Allahu xhaleshanu për të mirave të Islamit tonë që neve na ka lënë derën e tij çel. Nuk kemi sekretar apo ndërmjetësues me Allahu xhaleshanu. Andaj duhet nëse dikush ban gjuna, me njëherë do të me kërku Allahut falje, që Allahu xhaleshanu me e fal. Edhe ki Maizi po don që pejgamberi me pastru për kësaj mëkatit, edhe tretën ditë prap vjen pejgamberi sa më nis me pyet, thotë a thu vallë mos është i çmendur, a thu vallë mos ka lut për mendshve, apo thu vallë mos ka pi alkool, derisa vjen thotë ja Rasulullah krejt jam i mirë, thot, po du me më pastru për këti gjunajt. Edhe, ka do që të pendohet, me një pendim, sinqert. Edhe pejgamberi alayhis salam e merr dhe e gjykon, edhe e mbysi, në atë moment. Edhe, thot pejgamberi alayhis salam, në fund, thot, istighfiru li Maiz, thot, bëjni istighfar për Maizin, se me të vërtet, Maizin këtë moment është në xhenetin e Allahu xhaleshanu. Edhe është ka dhe në rast e tjera, por po du me ju të regu shikuesve që nëse dikush bën gjunahe, mos dëshprohet, mos mërzitet për gjunahet të cilën ka bo. Se duhet me di se Allah xhaleshanu është falës, Allah xhaleshanu është mëshirues,
e kaplon mëshira e tij kaplon çdo send. Andaj se thot Allahu subhanahu wa taala kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, thuaj o ju robët e mi, të cilët e keni ngarku veten e juaj me gjunahe, të cilët i keni bërë vetes tuaj do të thon zullum, pa drejtësi, mos e hubni la taqnatu min rahmetillah. Mos e hubni shpresën te Allahu xhaleshanu, sepse me të vërtetë Allahu xhaleshanu i fal gjunahet dhe është falës dhe mëshirues. Ko është edhe një tregim kur e tregon Muhammed Hasani, domethënë një hoxhi i Egjiptit, ka qenë një egjiptas që se ka ditë derën e xhamisë. Edhe në jetën e tij ka kaluar gjunahe mëkate, një ditë për natëve e merr domethënë tan natën shikon televizion, shikon filma domethënë të fllishta kështu me radhë, derisa Allahu xhaleshanu ja çon çikën e vet momentin para sabahut dhe e hap derën dhe shikon se duke shikuar domethënë filma domethënë të ndaluar, edhe çika vet i thot një fjalë. Edhe këtu domethënë bëhet sebeb që ky egjiptas me pranë domethënë me u kthi Allahu subhanahu wa taala dhe i thot çika vet këtij babës vet, thot o baba im, thot nëse ti ke vendos me shku në xhenem, mos na merr edhe neve. Nëse ti ke vendos me shku në xhenem, mos na përzi, mos na merr edhe neve me veti. Edhe në këtë moment thret ezani sabahit, edhe ky njeri Allahu xhaleshani ja çel ato dyrt apo ato sytë e zemrës, edhe kërkon falje për gjënat, për ato punë të këqija, shkon në xhami dhe ato koshia e shohin, thot se kemi pa më herët. Ja nis ajetet e namazit sabahut me i prek në zemër, edhe ja nis me kajt, vazhdon mas sabahit me lexu Kur'an, shkon në punë, domethënë herës se ka pas zakonisht me shku, domethënë vonë punë, kur e shohin ato kolegët e vet, thot çka është bërë me ty, thot kaç herët ke ardhur, thot Allahu ka dashur me ma hap zemrën edhe mu pendu edhe ka marrë domethënë ma herët në punë. Kur e morën vesh shokët e tij, kolegët e tij, thot ktheu te shtëpia sepse ti shko dhe pusho, pasi që ti je udhëzu, je pendu, ktheu te shtëpia dhe shko pusho. Ki merr dhe kthehet te shtëpia, domethënë këtë moment dhe e shef te shtëpia një kallabëllëk, një grup njerëzi dhe ja nis më uhetu dhe pyet çfarë, a thu vallë çka ka ndodhur në këtë moment. Edhe e merr vesh që Allahu xhaleshanu ka dashur çikën e tij me amar. Domethënë me marr me vetë, domethënë çika e tij domethënë vdes, edhe thot një fjalë ki musliman, thot vdiq vajza ime e cila më largoi nga teri në dritë. Domethënë kështu ka shumë raste domethënë historinë islame, po ashtu edhe libra domethënë që i kallëzon në Saudi, që thot jam udhëzu me një CD, thot duke ndëgju në muzikën domethënë në makinë, thot ka një njeri në aparator semaforët, ma ka gjujt një CD edhe jam udhëzu domethënë me CD-n të cilën e kam pas. Unë kisha pas domethënë i kisha bë apel atyre të cilët kanë mundësi. Allahu xhaleshani ju ka dhënë domethënë bojllëk, pasuri, domethënë shumë. Kisha pas domethënë që mos ta primevojnë, domethënë mos ta humbin atë hedhjen që Allahu xhaleshanu neve na ka tregu. Nëse ti bën shkak për udhëzimin e dikan që nuk është i udhëzuar, e ki se vapin sukur se me ta dhon një lugin me deve të kuqe, sukur se me ta dhon një salon me Mercedes apo me Jeep. Andaj ka domethënë në shtëpi botuese ka CD-ja apo ka libra të vogla që nëse një musliman i cili Allahu xhaleshanu i ka dhënë pasuri, i kisha bë apel që ta financojnë një CD apo një fletushk apo një libër domethënë të vogël, edhe ta shpërndajnë sepse nuk i dihet domethënë ai udhëzimi, edhe pse shumë ka raste jam udhëzu thot prej me një CD, jam udhëzu prej një fletushke apo prej një libër e kështu me radhë. Allah shpërblet që na dheze domethënë nxixën, na këtu kemi një libër ose libër, sikur se edhe përmend, domethënë është i vogël, dëshiroj të pendohem, por është libër që është botuar para shumë viteve, mirë po ka pas jehon të mirë dhe pranim shumë të mirë të publiku, i hoxhës së nderuar Muhammed ibn Salih al-Munajjid, i përkthyer nga hoxha i nderuar Ekrem Avdiu, dhe normalisht është libër në për vitrinat e librarive të ndryshme, dhe është mirë se që ta ketë për veti, ku lexon tregime interesante nga pendimi, në lidhje me pendimin dhe nga pendimi besimtar të mëshëm, dhe normalisht ka mundësi me që një dhuratë e mirë, sikur se përmendet hoxhi i nderuar që të përhapet domethënë në mesin e tyre. Pas këtyre sqarimeve të bukura dhe rregullave të mëdha
në lidhje me pendimin, desha me parashtrua ajo që parashtrohet si pyetje. Nëse unë pendohem, njeriu pendohet, kushdo qoftë që bën gjuna pendohet. Pendimi i fshin këtë gjuna që ka bëhet kaluar? S'ka dyshim se këtë dert e kanë pas edhe sahabët. Në kohën e pejgamberit alayhis salam, sahabët edhe do thon kësaj lloj pyetje kanë parashtuar pejgamberit alayhis salam. Tregohet do thon më kujtua do thon rasti i Amr ibn Asit që e ka pas dert do thon fshimin e gjunahave. Dhe vjen te pejgamberi alayhis salam, don Allahu që me pranu Islamin, dhe vjen te pejgamberi alayhis salam me azgjat dorën dhe thotë ja Rasulullah, po du me pranu Islamin, duke pranu Islamin e tërheq dorën e tij. Dhe thot pejgamberi sa çka shtini ti me tërheq atë dorën tënde? Thotë ja Rasulullah, më kujtu mëkatet të cilat i kanë bë. I kanë bë më herët. A thu vallë Allahu xheleshanu mi fal gjunahet e mia? Pejgamberi alayhis salam buzëqeshë dhe janë nis me thon janë nis me njef, do thon dysa të mira që i ka bë se sebeb nëse ti punon ato s'ka dyshim se Allahu xheleshanu ti fal gjitha mëkatet. Thot a nuk është Islami që e ki pranu, a nuk është Islami me t'i fshi gjunat të cilat i ke bo, a nuk është hijreti sebeb, hijreti që ke bo për Mekë e Medinë sebeb që me t'i fshi gjunat, a nuk është haxhi sebeb që me t'i fshi gjunat, dhe më thonë të kalum të cilat i ke bo, s'ka dyshim se gjunat një njeri i cili i bën, nëse bën tobe, s'ka dyshim se Allah xheleshanu ja fshin gjunat të cilat i ka bo të gjitha. Islamu yajubu ma qablahu, se hyrja në Islam i fshin gjunat e mëhershme, wa taibu min dhanbi kaman la dhanba la, dhe ai që pendohet nga mëkat është sikur sa ai që s'ka bërë asnjë mëkat. Bile Allahu e paguon edhe më shumë që ato gjuna që ka bërë ja shndron në vepra të mira, yubaddilullahu sayyi'ati hasanat, Allahu ja zaventson ato të këqija dhe ja shndron në vepra të mira. Mirë, edhe një pyetje tjetër për fondet se koha mo na kaloi. Mirë, po nëse dikush ka një sasi të madhe gjunave, shumë gjuna, nuk ka një gjuna, ka një gjuna shembull lanë në namazit, një gjuna ka gibet, një gjuna ka pasurin haram, një gjuna ka mos respektimin e nënës së babës. Kur ka shumë gjuna, domethënë, çish pendohet për ato gjuna? Nëse dikush, domethënë, bën një gjuna, domethënë edhe pendohet, nuk lidhet me gjunën tjetër. Nëse ai gjunahi lidhet mes njëra tjetrës, atëherë domethënë duhet më pendu për atë gjuna komplet. Ama gjunahi, domethënë, mëkati ndaj mëkatit, nëse janë ndryshme, nëse pendohet për mëkatin e parë, domethënë nuk i pengon, domethënë mëkati i dytë. Domethënë nëse dikush shembull pin alkool, domethënë edhe pendohet për alkoolin, edhe nuk falet. Apo vjedh, domethënë ajo e vjedhme, domethënë për çdo gjuna veç e veç. Por nëse gjuna i lidhet me zveti, atëherë domethënë shembull, nëse unë bëj zina me një lavire, edhe pastaj pendohem, edhe pastaj shkon te lavira e tretë, e dytë. Atëherë domethënë pendimi nuk pranohet Allahu. Pse se ti e ke lënë që gjunoi, domethënë të cilën ke shkuar te gjunoi tjetër, lidhet me të parin. Sukur se shembull, unë po e lo alkoholin, a ka qetra on edhe po e marrë drogën. Jo, unë po e lo alkoholin, po pendohem, a ka në tjetër, unë po pi, domethënë, drogë. Në këtë rast, domethënë, pendimi nuk është i vërtet, po duhesh më u pendu për gjunojën, domethënë, të cili është komplet. Sepse nëse gjunojën me gjunojën tjetër lidhet, atë duhesh më u pendu. Po nëse duke kelon tuti gjunat për shembull, pendimi nuk është. Ama nëse mëkati ndaj mëkatit tjetër, nëse nuk ka lidhje, atëherë domethënë gjuna mëkatin e parë, që të cilën e ke bë pendohesh, atëherë nuk prish punë apo nuk lidhet me mëkatin domethënë e ditë. Do të na themi kështu, fillimisht njeriu do të pendohet për këtë gjendjen e tij të keqe që e ka, ta ndron këtë jetën e vet, e pastaj për çdo gjuna të pendohet, nëse don që pendimi i tij me kontroll. Nëse ai pendohet me fjalë, ama vazhdon veprat që janë kundërshtim me pendimin e vet, ai pendimi ka qenë më të hajgare se ka qenë vërtet. Të nderuar shikues, detyrimisht duhet të ndahemi, ka edhe çështje të tjera që mund të përpunohen dhe elaborohen lidhje me temën e pendimit, mirë po, ka se ka kaluar dhe na detyrimisht duhet të ndahemi për juve. Lutim Allahun xhelal të shpërblen hoxhën nderuar për shërimet e tij që i dhanë në këtë bisedë fetare, duke lutur Allahun t'ia bereqet në dijen që ka dhe vepra të mira. Lutim Allahun xhelal dhe juve të nderuar shikues të shpërblen me shpërimet e tij që patët, domethënë
vëmendjen dhe patët durimin që t'jeni me ne në këtë bisedë që e zhvilluam, duke lutur Allahun të gjithëve neve të na ditë të dobishme dhe vepra të mira, të na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe të na beqaton me mirësitë e tij në dunjë dhe në ahiret. Do të shpërblet deri takimin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erdh dhe shkoj jeta për mu, zemra ma shtënzi, gjunahet më kanë lu, të ndjek dunja më mashtrova, Allahu të rabë së një bana. Të ndjek dunja shpesh më mashtrova, Allahu të rabë, ja së një bana.